Urçare ndite ndërqarqet me shifrat minimale të prekurve nga HIV-AIDS, por edhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme ndër vite. Kjo ka ardhur edhe fal ndërgjegjësimit më të lartë nga viti në vit për t'u nënshtruar testimit për këto sëmundje vdekjeprurëse. Vitin që shkoi u shënua vetëm një rast me HIV-AIDS, ndërsa qendra e testim këshillimit për HIV-AIDS dhe SST punon me fushata sensibilizuese në popullat dhe në institucionet arsimore. Ne jemi në progres shifrash edhe depistimesh nga viti në vit, tendenca është gjithmonë në rritje, pra motoja e qëndrës është që ne çdo vit të rritim numrin e testimeve dhe duke u rritur numri testimeve, detyrimisht bëhet e mundur edhe kapja e ndonjë rasti që mund të jetë HIV pozitiv. Ne në vitin 2023 kemi 734 testime për HIV dhe sëmundje seksualisht të transmetueshme. Sterio shpjegon se në fokus janë kryesisht grupet e riskut, ndërsa shton se janë femrat ato që kryejnë testimet më të shpeshta. Kam filluar detyrimisht testimet vullnetare, testimet për nënat shtatzana, testimet për pjesën e personave që janë të në risk për të infektuar me HIV, sidomos personat që marrin drogat injektueshme. Apeli që vjen nga institucionet shëndetësore është për më shumë kujdes dhe kontrole periodike për parandalimin e infektimit.